Mbështetjet e Sali Berishës e gjetën të mbyllur degën e selisë së Partisë Demokratike në Sarandë. Ata shkuan atje për 31 vjetorin e themelimit të degës lokale të partisë, por në pamundësi për të hyrë brenda, ata festuan në shkallat e oborrit të selisë. Ndryshe nga përplasjet e ashpra mes palëve në Tiranë e rrethet të tjera, demokratët në Sarandë shprehen keqardhje që nuk janë të bashkuar në përvjetorin e themelimit të partisë. Po përballemi me një nga provat më të vështira në këto vite. E kemi shumë të vështirë, mos të jemi të bashkuar të gjithë sot, të gjithë demokratët bashkë, në një ditë të veçantë si kjo, me miqtë tanë të ditëve të vështira, ditëve të protestave, ditët e çadrës së lirisë, ditët e fushatave derë më derë. Nga ana tjetër, mbështetësit e Lulë Zimbashës festuan themelimin e partisë në një lokal. Në një parti të integritetit evropian dhe besojmë shumë se këtë do të arrijmë me kryetarin Lulë Zimbashë. Partia Demokratike është përfshirë në përplasje të forta javët e fundit mes mbështesëve të Lulë Zimbashës dhe Sali Berishës.